Pra i kanë partner, i kanë dashnora, i kanë burra, nuk zhvillohen, ka një mashkull në kraj, cili është tek 25. Është toy boy, nuk diskutohet fare. Tu e shoh si toy boy, nuk e shoh si dashuria. Është vrasta, vrastarja e dashurisë janë dy elemente. Martesa dhe pasuria. Të dyja vrasin ndjenjen. Domethënë, nëse s'doni të divorcioni mos u martoni. Un kam 30 vjet martuar dhe çfarë diferencë? Ne kemi 12 vjet diferencë.